Po PDK-ja në opozitë kërkon dorëheqjen e ministrës së drejtësisë Albulena Haxhiu dhe intervistimin e saj nga prokuroria. Kërkesa vjen pasi ministrja Haxhiu në një postim në rrjetet sociale deklaroi se arratisjet e fundit nga burgjet e Kosovës, përfshirë edhe ajo e Faton Hajrizit, janë lehtësuar dhe organizuar nga Serbia. Kjo deklaratë për Partinë Demokratike të Kosovës përbën një dorëzim të ministrës së drejtësisë përballë detyrimeve që ka ndaj kushtetutës, ligjit dhe qytetarëve të Kosovës. Kjo është një shpërfaqje e paprecedent e inkompetencës, papërgjegjësisë dhe dështimit të plotë të ministrës së drejtësisë në detyrën e saj. Në PDK deklarojnë se është fatkeqësi që deri më tash nuk ka ardhur asnjë përgjigje, asnjë mas dhe asnjë përgjegjësi nga Ministria e Drejtësisë. Pas dështimeve të një pasnjëshme të kësaj ministre në realizimin e vetingut të reformës në Këshillin Prokurorial, hartimit të shumë ligjeve ndesh me kushtetutën e Kosovës, deklaratave skandaloze mbi përfshirjen pra të Serbisë në shërbimin korrektues të Kosovës, në emër të Partisë Demokratike të Kosovës kërkojmë dorëheqjen e menjëhershme të ministres së drejtësisë për t'i hapur rrugë reformave të nevojshme në sistemin e drejtësisë dhe për të kthyer sigurinë në burgjet e Kosovës me shërbimin korrektues të Kosovës. Nga partia më e madhe opozitare në vend, deklarojnë se Kosova ka nevojë për një drejtim të ri në fushën e drejtësisë, që do t'ju garantojë sigurinë qytetarëve, respektimin e ligjit dhe kthimin e besimit të publikut në sistemin e drejtësisë.